Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi qeverinë dhe kryeministrin Rama se në 10 vite kanë rritur vetëm pagat e ministrave dhe deputetëve, duke mos bërë asnjë rritje pensionesh. Në ditën e 309 të qendresës së mbështetësve të tij, që u mblodhën si çdo natë në rrugicën e shpresës, lideri i opozitës u ndalte projekt buxheti vitit 2025, ndërsa theksoi se miliarde euro janë vjedhur nga qeveria. 57 miliarde euro taksa të qytetarëve shqiptar, biznesmenëve shqiptar. Pensionet nuk u rritën as 100 dar. Çdo pensionist merr sot të paktën 30% më pak se në vitin 2013. Dhe këto u rritën rrogat e ministrave, rrogat e deputetëve, rrogat e mercenarëve të skapit, rrogat e narkodrejtorëve. Se ministri, se kryeministri, se mercenar dhe zuzar të skapi, marrin më shumë se 10 rroga mesatare. Kreu demokrat foli edhe për censurën e medjave të kontroluara nga qeveria, duke thënë se 90% e tyre i thurin lavde kryeministri dhe nuk publikojnë skandale dhe aferat korruptive të qeverisë. Shqipëria nën diktaturën e drogës, krimit dhe vjedhjes së qytetarëve shqiptar, është Shqipëria e censurës. Këto media i thurin lavde narkodiktatorit, censurojnë vjedhjen e tmerrshme që u bëjnë shqiptarëve qeveritarë të sotëm. Në një kohë kur valët janë pronë e qytetarëve, janë pronë publike, mediat e kontrolluara nga qeveria i përdorin ato për të mashtruar qytetarët. Lideri i Partisë Demokratike u bëri thirrje qytetarëve t'i bashkojnë mosbindje civile të opozitës si e vetmja rrugë për të krijuar kushtet për zhvillimin e zgjedhjeve të lira. Të vazhdojmë në betejën pa kthim, mosbindjen civile si rruga e vetme për të shpëtuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Ky tradhtar, ky hajdut më i madh i gjitha kohrave, meriton të largohet dhe të psoj fatin e çdo diktatori, e çdo kryhajduti.